Ja kush është, vajza më e urryer në përputhen. Përputhen ka qenë tema e diskutimit kohët e fundit për shkak të njerëzve të ndryshëm që konkurrojnë aty. Sigurisht që publiku ndahet në pjesë, krijon pëlqime dhe antipatit për çdo individ që shikon në ekran. Gjithashtu, siç u bë dhe për djem dhe për vajzat, ditën e gjeshme, në faqin e Facebookut të blogerit Olti Curri, është bërë një sondazh. Janë vendosur fotot e vajzave që momentalisht janë në përputhen: Antonela, Ana, Lediana, Cindy, Jasmina dhe Sara, ku është drejtuar pyetja, cila është vajza më e urryer. Mes qindra komentesh, ajo që vije re ishte pikërisht emri Cindy-t, si vajza më antipatike e ekranit. Kjo vjen si pasojë sherrit me Julianin, ku dhe Cindy u largua nga studio pasi ai e krahasoi me vajin e borshit. Nga vajza, nuse për shtëpi, për një fragment Cindy u kthye në të urryerën e publikut. Pas Cindy-t ishte emri i Antonelës, për të cilën publiku shprehet se është shumë fallco dhe nuk e pëlqen as pak, pasi edhe Antonela është ngatëruar me trekëndëshën me Mevlanin dhe Ledjanën, të cilit nuk po japin dosë zgjidhje. Sigurisht që pati edhe nga ata komentues të cilët shprehen të irrituar dhe nuk pëlqejnë asnjë nga vajzat dhe madje as emisionin.